Zotë Berisha, jeni prej qytetit Prizrenit. Çdo vjet verë zbatë edicioni i Dogofestit. Në njërën për njërëve të Dogofestit është faqë një qfaqë që nuk u prit mirë në publik, edhe lidhë me këto ka pas edhe protesta, e natë protest është sulmu edhe një gazetar. Keni thonë që në Dogofest shpërndohet drogë dhe ka prostitucion. A qëndroni më rapa këse deklarate? Unë e këto, këmë thonë, 2016, edhe të shëndroj edhe ma fuqishëm nga jo ko që e këmë thonën. Vesh një gjotë du të më shëru. Të jesh kunder dukurive devionte, nuk në nënkupton që jesh, të jesh kunder Dogofestit. Unë nuk po besoj edhe pse se di ku shokon organizator dhe ku shka marë pjesë në atë protest kunder Dogofestit, po unë nuk besoj që qytetarët e Prizrenit jenë kunder këti eventi kulturor. Që faktikisht jo vesh Prizrenin, po edhe Kosovën e ka afirmu duke që do më dhënën në fushën e kulturës sa i përket do më dhënën në ndërkomtarizimit të Prizrenit dhe Kosovës. Mirë po, Dogofestin për vitet e tëra e shëshroj në do më dhënën dukuri për cilën edhe vetë policia do më dhënën vazhdimisht i ka faktue ato që i kemi thonë ne. Unë ka vite që nuk mirë me këtë Dogofest, sepse vullnetarët, ekipi, njerëzi që mirën me organizimin e Dogofestit, për fatë keshë mesin e ty në ka njerëz që mirën edhe me gjëra tjera, përse ato edhe o bo shqetësim për i arsyshëm për qytetarët, për ndryshe reagimi ndaj dukurive devionte është normal, nuk pajtohet me sulmet fizike, sepse përdorimi i forcës me një fjalë është humbje logjikës, dhe unë mendoj se nu kanë bërë mirë që e kanë sulmu atë djalin e nacionales, po sido që të jetë, domethënë shqetësimet e qytetarëve rreth organizimit të Dogofestit, domethënë janë bukur shumë domon të arsyeshme. Këni qenë pjesë e kuvendit, për dysa mandate, thatë për tri. Par një animuji, poti një përplasje, tentim përplasje midis PDK-s edhe vendendosjes. Qështë e keni po ju? Edhe nëse ishit konë që atyre deputet, qështë ishit ragu? Po më interesat. Thonë kështu korekt edhe shqip, adi, kom thoshë qështë që s'jem deputet në këtë legislaturë. Po, për arsia, sepse janë të padurushme, sjelljet prej infantilit, kryeministrit dhe të atyre hijenave që e rrathojnë, kërkun në botë, nuk di që zavesë kryeministri do më dhënë në merën guzimin me gjujtën, dikondën me shishe, po vesh ndodhën të ne në Kosovë, ku për fatin e kesh që adi prokuroria nuk po vepron edhe arsyet po dhjetë, sepse 24 orë është e sulbuar nga regjimi në format ndryshme, prandaj po dyshoj se është duke heshtur nga në raport me këto vendime, do më dhënë në arrogante të zyrtarëve të lartë të shtetit. Dhe në këtë kuptim, do më dhënë në me që dhe për nga natyra nuk jem shumë, do më dhënë në i përmbajtur për këto dhe thash ma mirë që s'kam qenën. Pse, kishit reagu ju një si për DK-ja? Nuk e di si kisha reagu mu ato skenat banditeske të domthonë zyrtarëve të lartë të regjimit mu kanë duken jo normale. Domthonë aty në fakt është kuvend, është institucioni më i lartë i shtetit dhe nuk është kafene